Situata me zjarret në Shëngjin është pranë një tragjedie. Plakët po përparojnë me shpejtësi të madhe në një tjetër zonë, ku pranë ka banesa dhe hotele, ku janë të akomoduar banorë dhe turistë. Zjarri po ndihmohet nga era, ndërsa forca zjarfikse janë prej orësh në luftë me flakët. Plakët po vijnë të përhapin shpejtësi të madhe në zonën e rrugës Shëngjin-Velipoj, po ashtu as aktivizojnë një tjetër vatër zjarri e në anën tjetër të malit. Edhe pse po punohet nga toka dhe ajri, situata mbetet kritike në këtë zonë. Për orës 7 të mëngjesit, po punohet edhe nga ajri me helikopter, me shpresën për të neutralizuar flakët, ndërsa gjatë natës është punuar për shuarjen e flakëve, ndërsa janë evakuuar edhe banorët dhe turistët të shumtë që po pushonin këtë zonë në kulmin e sezonit turistik. Pymi ka mbuluar pjesën më të madhe të plazhit, ndërsa zjarri po përparon drejt zonës së mbrojtur, të Rana e Hedhur. Nga ana tjetër, policia ka bllokuar rrugën që të çon drejt zonës turistike të Ranës së Hedhur për të shmangur rrezikun për banorët e turistët. 20 mjete zjarfikse po punojnë për të shtuar flakët.